Fitoria e madhe zgjedhore e Donald Trump është një mohim i Partisë Demokratike, Joe Biden dhe Kamala Harris, dhe nuk ka asnjë mënyrë tjetër për ta parë atë. Kështu e nis analizën media amerikane Fox News, me një avantazh mbi 2-1 në burimet financiare, zyrën e zëvendës presidentes dhe mbështetjen e elitave financiare dhe politike në të gjithë vendin. Fakti që Donald Trump ka marrë një fitore bindëse tregon shumë për mesazhin që elektorati amerikan po dërgonte në këto zgjedhje. E thënë ndryshe, votuesit duan një politikë të re ekonomike që thekson qeverinë më të vogël dhe taksat më të ulta. Ata duan të kompletohet muri dhe të eliminohet sa më shumë emigracioni paligjshëm dhe duan që problemi krimit të trajtohet rrënjësisht dhe sistematikisht. Rezultatet e zgjedhjeve sugjerojnë gjithashtu kufizime të çështjes së abortit si një forcë motivuese. E thënë thjesht, fakti që demokratët kanë vënë pothuajse të gjithë fuqinë e tyre pas çështjes së zgjedhjes tregon dobësinë e kësaj thirrje. Si një mesazh për Partinë Demokratike, kthimi në shtëpinë e bardhit Donald Trump përfaqëson gjithashtu një refuzim të politikave woke të demokratëve, qoftë për çështje transgjinore, veprime afirmative apo çështje që lidhen me rolin e prindërve dhe familjes tradicionale si një komponent qendror i jetës amerikane. Fitoria e republikanëve dhe rezultatet e zgjedhjeve të Senatit së bashku me paraqitjen shumë të fortë në dhomën e përfaqësuesve përfaqëson një mesazh ndryshimi dhe refuzimit të status quo. E thënë shkurt, demokratët duhet të kalojnë një revlerësim se kush janë ata, çfarë përfaqësojnë dhe pse ekzistojnë si parti nëse duan të maksimizojnë apelin e tyre në vim, nënvizon analiza e Fox News. Për të qenë të qartë, një fitore e republikanëve qoftë edhe çuditërisht elbësore sa kjo, është vetëm gjysma e mesazhit të këtyre rezultateve zgjedhore. Populli amerikan është në kërkim të leadershipit, brenda vendit, në ekonomi dhe jashtë kufive në përballjen me kundërshtarët, qoftë në lindjen e mesme apo në Evropën lindore dhe qendrore, përfundon analiza e Fox News. Incredible movement.